ju besoj ju, ju kujtohet se keni qenë aty dhe unë kam arrit të quaj një, një gjë të rëndësishme për mua që takimin e parë në Mosgaboj që Rugova ka pas me një ministër të jashtëm e ka pas me Alain Juppén e arriti me Alain Juppén ndërkohë që sa po ishte kriju qeveria e djathtë ende presidenti ishte Mitterrandi, duhet ke qenë fundi pranvesh 93-shit ose fillimi i vjeshtës, nuk më kujtohet, por kjo, kjo kohë ka qenë, dhe që ishte një, besoj se ishte një takim shumë i vështirë për të realizu, nga ana ime në demarshet diplomatike, i sepse Serbia kishte rënjë të thella në, në diplomacinë franceze, në politikën franceze, por edhe në botën intelektuale franceze. Ishte një takim i vështirë sepse Shqipëria de jure nuk ishte zëdhënëse e Kosovës, sepse ishte pjesë, Kosova ishte pjesë e një shteti tjetër. De facto, ne bëheshim zëdhënës të problematikës që kalon të Kosova, po de jure, ligjërisht, si më thënë, nuk e kishim këtë drejt. Ishte një moment i vështirë gjithashtu, sepse duhet ju kujtohet që mbetëm gati 6 orë në aeroport, ju vinit nga Merugovën, vinit nga, nga Gjermania, u ishte thënë Gjermani që vizën do ta merrte delegacioni në aeroport, e priste ministri jashtëm i Francës, që ishte Alain Juppé, ndërka që ministri brendshëm që ishte shumë pro-serb, e blokoi në aeroport, nuk, nuk jepte vizën. Dhe Rugovën, në pinim duhan me Rugovën aty, dhe në, në mënyrë absolute në asnjë moment nuk e pash të humbte të durimin, nuk e pash të mërzitej, ishte i bindur se doja arrinte të, të dilte nga i rrethim ku e vuri ministri, pra, ministria e brendshme, i, pra kishte dy ministrit qëndrorët ministrisë franceze të qeverisë franceze cilat ishin në moskuptim me njëra tjetër, njëra donte ta pengonte këtë takim, tjetra donte ta realizonte këtë takim. Por, unë nuk kam qenë brenda në takim, nuk mund të isha, por unë ju siguroj ju dhe gjithë ata që do e shohin këtë dokumentar, se në atë takim fillon ajo që do të dilte në programin e Shirakut në 95, në programin e ti zgjedhor për president, ku do të thuhej se Kosova është vija kuqe që nuk do i lejohet ta shkel Miloševiçi, dhe vazhdon në 99, kur Franca, në mënyrën më të paparashikuar për serbët vetë, Franca ishte vendi dytë me numër avionsh në bombardimet ndaj Serbisë. Pra dua të them se ajo aq sa mund të bëja unë nga pikpamja nga pozicioni im, kishte një vlerë sepse arriti të bënte ato demarshe teknike, si të thuash, dhe bindse për ta pritur Rugovën. Pastaj sigurisht që Rugova, Kosova, gjithë çka ndodhte atje, historia, gjithë këta bënd të tyren që ndryshuan qëndrimin e një shteti ndaj, ndaj qështjes Kosovë, që nuk ishte e vogël.